Mëngjesit, me datën 4 janar 2026, e falenderojmë Bajram Ukën që na mundësoi me ardhë me vizitu fshatin Gradicë, se pëm sep i rom fshatit Gradicë e vizitum, heqëm pak mollë se këtu kemi lind dhe vizitum bunkerin UÇK-ja ku ka bon rujen dhe e ka bon ndrimin e ushtarëve të që Hajde pasi be folna naj sen. Formimi i brigadës 114 Fehmi Lladrovci, këtu jena në pikën kryesore ku ka qenë moje Çiçavicës. Po sot koha pak me shi, me na ka prish pak me shi koha, po. Atëherë koha edhe pak ma vështirë. Atëherë koha edhe ma vështirë. Tash bile jena të lirë. Nalim ku të dojmë, shkojmë ka dojmë. Na mungoi pak Tahiri, Tahir Bardhi, po s'kem shka me i bon. Herën tjetër Tahirit e ftojnë në orë me neve me veti. Po. Vera që atëherë po dolin monat. Po dolin monat. Ja thu e morëm Tahir me veti. E, ma që qajtë. Shumë e burri në këtë Drenicë, ka jetu në këtë Çiçavicë. Këtë Çiçavicë ka pështu shumë njerëz. Shumë. Edhe një herë përshëndesim Bajram Ukën era të rritë që na mësu dhe na tunë e vizitu në fshatin tonë. Shikuesit e miqtë e shokët e jaranat. Faleminderit. Sa herë që vjen ky nuk Faleminderit, faleminderit. Mungon, na viziton, po edhe na na ofron ndihmë na prun deri në fshat tonin me. Duke shpresu se ky vit do të jetë më i mirë, më i lirë. Inshallah. Faleminderit. Me perspektivë.